ti shifni mirë kur ta afrohet se çfarë do t'ju rrëmbejë, do t'ju rrujnë gjë. Se nuk vin se du njerëzit. Absolutisht nuk vin për njerëzit. Qa du të bëjnë këta? Du të bëjnë shtetin e degenave që të cilave që thonë ta rëmbejnë edhe pronën, edhe drejtën, pa ligjë, pa regullë, pa si që. Në qofë të du të përplasin me të fort, si ta duan, ne në kanë këtu, jemi gati të gjithë. Që nga jugu dhe i veri. Njerëzit e kanë morë vendimin e tyre, se e kanë pa vetë se si ku i ka shku u gjithë ekonomike, e kanë pa se si e në shkëtu u ikin njerëzit u ikin në për botë, kanë nga 3-4 vinë, e s'kanë asin në shpi, asin së të sikën nga qepi, ikën në halë, e kanë bënë vizët, edhe t'i ramës dhe vjo me disë. Por, do t'i atë të kuptojë gjithë që këta e kanë tokë djegur, s'mu të shkelin grabiqarët, hajdutët, maskarenët, vinë këtu dhe të bënë e moral. Do loj qëndrimi, balë për balë, sëmë sëmë, është i vetëmja dëtyrë që kemi gjithë. Ta dini, rihuni për balë, do shikoni se qëfar frikët sa kështë. I urin sytë dhe ikin, se s'kanë me vete asë morale, s'kanë me vete asë ligjin, s'kanë me vete asë shtetë. Po ja them këtë gjithë, sepse ishte gjashta vjen shpetë, e do të shikoni vetë se kanë si ka përtikë si minë të ebrimave.